Karakteristika e parë e procesit të kaluar negociator është... Disa orë para se të votoj për kryeministër të shtetit më 22 mars, Albin Kurti po shfaqe një panel diskutimi bashkë me publicistin Veton Suroj. Tem diskutimi ishte dialogu me Serbin. Pikrisht për çështën më të nxehtë politike, Kurti ka takuar Surojn edhe në një takim tjetër jo publik. Njëjtë ka ndodhur dhe me një personalitet tjetër që është marrë për një kohë të gjatë me dialogun Blerim Shala. Klan Kosova mëson se kryeministri bisedoi vetëm një herë me dy publicistët, pasi në rast të tjera jo edhe të ralla, këtë detyrë angarkoi zëvendësit të tij në qeveri Besnik Bislimi. Qëllimi këtyre bisedimeve është që dy figura të njohura politike që ishin pjesë negociatave të Rambujes më 1999 dhe atyre të Vienës në vitet 2005-2007 të përfshihen në dialogun me Serbinë në kuadër të një grupi që mund të përfshijë më tepër veta. Por merret vesh se ende asgjë nuk është konkretizuar. Klani i dërgoi disa pyetje në zyrën e zëvendës kryeministrit Bislimi, që është i ngarkuar edhe për dialog dhe kërkoi të mësojë nëse po bëhet gati ndonjë ekip negociator, por përgjigje nuk u dhan. Sidoqoftë merret vesh se në këtë projekt janë të përfshirë disa ish diplomat kosovar që pritet ta bëjnë strategjinë e veprimit e cila mund të funksionalizohet si projekt nga një organizatë specializuar në procesin e dialogut Kosovë-Serbi. Blerim Shala ka mbajtur pozitën e koordinatorit politik për dialogun nga fundi i vitit 2012. Që nga atëhera ishte pjesë e bisedimeve me Beogradin të zhvilluara në Bruksel, krah kryeministrit dhe më vonë presidentit Hashim Thaçi. Veton Suroj asnjëherë nuk u përfshi në këtë proces, por vazhdimisht e ka kritikuar çasjen e Kosovës në bisedimet me Serbinë që u facilitua nga Brukseli.